Bora Zemani. Vazhdon të jetë emër shumë i komentuar në mediat roz. Prezantuesja në fjalë u bë figurë një orë që kërë udhëhoqi emisionin e dashurisë. Për puthën. E emri saj u lakua edhe më shumë në media, që kërë zbulua lidhja saj me uktorin e humorit. Donald Veshaj. Tani dyshja nuk pëndahën nga njëri tjetri, ma dja ta shfaqen së bashku edhe në vendin e punës. E Bora Zemani, sot, ka publikuar një apë, pa ta ku shfaqe duke i trajtuar fityrën me krenaritë ndryshme. Në këtë imazh, e Bora Zemani shfaqet naturale, edhe po shkëlqen në pamje.